Dilema kryesore e shekullit ton nuk është nëse makinerit po mundin njerëzimin, por është si të gjejmë baraspeshën e dur mes humanëve dhe automatizimit. Për të qenë efektiv, inteligjenca teknologjike duhet të komunikojë në një mënyrë që të ndihmojë njerëzit të përfitojnë nga dija e fituar. Ne këtë po e bëjmë prej 6 vjetësh. Eja edhe ti, hidh hapin tëndë.